Nesër në gazetën Kosova sot mund të lexoni. Pse kanë dështuar bisedimet për drejtsinë në Bruksel? Cilat janë grupet ekstreme që sfidojnë sigurinë e Kosovës sipas konstatimeve të Këshillit Kombëtar të Sigurisë dhe analistëve të kësaj fushe? Apo bën OEC vegjël e partive politike dhe preje pushtetarëve gjatë procesave zgjedhore? Si u rrap brutalisht nga policia e Kosovës 65 vjeçari nga Bresja? Kush janë policët ndaj të cilëve do të bëhet padi për këtë rrahje? Alarmante, si po shtohen rastet e dhunës ndaj grave? Nesër do shtojca auto me të reja të fundit nga bota veturave, plus shtojca Vera 2013. Loja e madhe shpërblyse në kuadër të festimeve për 15 vjetorin e gazetës Kosova Sot, 15.000 shpërblime i presin lexuesit fatlëm, prej tyre 20.000 euro, garnitura, dhoma fjeti ekskluzive, pushime një javore, bursa e shëndrata tjera atraktive. Lexojni të vërtetën e gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përditshme Kosova Sot.